Alibeaj. Ju lutem. Po ju lutem pra, mundem ta ndjen këtë radhën. Po pra, po të gjithë kolegët për procedurë kanë kërkuar fjalën, se s'kem filluar merrjen e ditës. Zonja drejtuese e seancës. Së pari u bë me dije që nga seanca e kaluar parlamentare ka ende një kërkesë të bërë nga ana ime për të marrë një mas ndaj kryeministrit Edi Rama për atë gjuhë që përdori. Asnjëra nga juve deri tani të paktën keni një kërkesë të përsëritur disa herë për atë gjuhë jo parlamentare që përdori. As zonja që ishte javës kaluar, as juve këtu tani nuk po merrni dot guximin. Përgjëroheni se do të përdorni dhe do të respektoni kushtetutën e parlamentit, rregulloren, kodin e etikës, keni për detyrim të shpreheni. E kuptoj mungesën e guximit që keni, por duhet të shpreheni dhe të gjeni një justifikim për këtë. Është një kërkesë që qëndron pezu. E bërë publikisht, e keni të shkruar në proces verbalin e seancës, disa herë madje, keni detyrimin ligjor për të përgjigjur. E para kjo. E dyta,